Ngado që të nisemi si komb, nga këtu fillojmë. Nga Prekazi legjendar, nga Prekazi i sakrificës, nga Prekazi i heroizmit, nga Prekazi që është një kujtim dhe një mësim i përhershëm, që atdheu, liria, duhet të duhen pa kushte. Atdheu, liria, janë parakusht për krijimin e çdo vlere tjetër. Nuk jam këtu si politikane, para së gjithash, jam si shqiptare, me përulje dhe me respekt për sakrificën e komandantit legjendar Adem Jashari, familjes Jashari në këtë festë të shumëfishtë. Sigurisht që sot na mungojnë, na mungojnë shumë liderët tanë të luftës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi, Rexhep Selimi, qoftë ky nëntori i fundit që e shënojmë pa ta.